duhet të falenderoj gjithë diskutuesit para prak për atur cilat u than. Lejoni të theksoj se ajo që do të them do të jem shumë i shkurt dhe do të mundohem të jem shumë i drejt për drejt me ju për faktin se është në interesin publik kjo cilën duhet ta them. Janë dy çështje. Çështja e parë ka të bëj me kozgjatjen e këtij procesi. Që nga dita e parë, po thuj se kur jemi futur në këtë salë trupi gjikus, prokuroria ka kërkuar mënyrë mjaftë transparente 525 orë. Prej ditës parë, faktikisht, se cile e kemi ditur se 525 orë me procesin cilin do të zhvillonin këtë salë gjyqësore, do të kalonin edhe 3 vjetë për kasish 4 vjetë edhe nuk mund të përfundon prokuroria edhe në qovë se fare asë një pytje nuk do të bënte, asë mbrojtja dhe asë ju si trup gjikus. Nuk duhet para gjikoje asë kënë, por ajo cilën duhet të thëmë është inderuar trup gjikus është kjo. Besoj se është në interes publikut, jo vetëm tonin si të akuzuar, që dikush duhet merë përgjësin e bendimaris që kë proces para publit Kosovës tjetë jo vetëm fair, jo vetëm transparent, jo vetëm të respektoj procedurat, kushtetutën dhe ligjet e Republikës Kosovës, por edhe të ruaj dhe garantoj një gjykim të drejt dhe në kohë të arsyshme. Onë, si njëri nga të akuzuarit, nderuari trup gjyqësor, friksohem se në qovë se nuk respektoj tonë këto parime, nuk ka të bëj vetëm me fatin tonë individual. Ka të bëj me një mesaj, cilin do të adërgojmë të populli i Kosovës, i cili e ka kryuar me vedijet plot, e them edhe njerë me vedijet plot, por edhe me besim, këtë gjykat, të kjo si partner tanë, ndërkëmtar, dhe nuk duhet nas një mënyrë që ti të cënohet këtë besim, e cilin e ka shtetin ligjor dhe drejtsin ndërkomtare. Një të nko është edhe një qështi tjetër cilin kësha pasu dashqirë të theksoja, e cila ka të bëj ma të i për me mua si të akuzuar edhe me avokatin tim. Ndërruar trupi gjysor, kemi krya një përvoj bukur gjatë, por po e shon një komunikimi cilin nuk pun duket shumë normal, as profesional. Reagimet nuk po paragjykoj, por si i akuzuar kam drejt t'jap një mesaj, nuk isha pasu dëshirë që në gjëra cilat janë jashtë realitetit tim, dikot edhe të paragjykot. Për arsye se ka një mos mbërbajtje, shpesher, sidomos në adresime të avokatit tim po flas, ndëruar Ben Emerson. Kjo do t'ishtë e të raj. Ju falënderit shumë për mirë kuptimin. Thank you, Mr.